الحمد لله رب العالمين وأفضل الصلاة وتم التسليم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد فيقول الله تعالى في محكم كتابه العزيز بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وما تفعلوا من خير يعلمه الله صدق الله العظيم فالندريمت تونا يتكوين وتم سكريوسي تجسيس الله جل جلاله Përshëndetjet, salati dhe selami gjithmonë ja dërgojmë Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu alaihi wasallam. Të nderuar xhamat, ashtu siç thon edhe javën që kaloi, që pasi kryhet namazi me thekste veçantë namazi i xhumas dhe çdo një musliman besimtar duhet të mbahet parimit islam për ata të cilët që kanë angazhime dhe kanë punët e tyre të përditshme dhe e presin punë, ai let niset, let shkon dhe prej Allahu xheleshanuhu let kërkon që Allahu t'i ndihmon. Me fjalë tjera, pasi ti e kryve namazin e xhumas dhe punat pret, shko te puna, shko puno me atë që duke ju lutur Allahut që ajtë të tep nga mirësitë e ti, mbarësi, bereqet, shëndet e shumë e shumë gjëra tjera që Allahu xheleshanuhu ja ep robit vet, atë rob i cili që kryen obligimet ashtu siç e ka urdhëruar Allahu xheleshanuhu. Ajetin që e lexova, dhe ma të fa'alu min khairin ya'lamuhu Allah, edhe dita e xhumo, po edhe çdo një ditë tjetër, besimtari çfarë do që të punojë nga punët e hajrit, Allahu e din. Me atë që kur themi se Allahu e din, Allahu e din dhe të shpërblen për atë që ti veprove në emër të Allahut, për atë që ti realizove urdhnin e Allahut xhelle xhelaluhu. Dhe tham se shumë rrugë, shumë punë të mira ka që njeriu nëse i punon në këtë dynja fiton shumë për vetveten e vet, edhe për dynja edhe për ahiret. Dhe prandaj po ti ndërlidhim këto ajete, do shohim se gjithmonë besimtari duhet të bën përpjekje. Duhet të ecje, duhet të kërkon rrezikun, duhet të kërkon bereqetin, duhet të kërkon mirësinë, duhet të kërkon edhe shëndetin kur nuk e ka mirë. Mirë po gjithë kjo dhaptegu min fadlillah, mos harroni ti drejtohi ati i cili jep, ajo është Allahu xheleshanuhu. Dhe për të gumin fadlillah, hetë se puno dhe kërko prej Allahu që Allahu të ndihmoje. Përmenda Allahun, lutju ati, a inshallah i plotëson të gjitha dëshirat që ti ke për hajrë dhe për mirësi. Prandaj të ndëruar, kemi një hadith të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, të cilën Ebi Dherr radhiallahu anhu e transmeton këtë hadith, thotë kultu ja Rasul Allah, në një rast i thash, o i dërguar i Allahut, ejul a'mali afdal, cila pun është ma e mirë? Kale el imanu billah, puna ma e mirë është e të besojsh Allahun xheleshanuhu. Dhe këtu është ajo çështja kryesore. Ata që besojnë Allahun xheleshanuhu, ata edhe zbatojnë urdhnat e Allahut. Ata që besojnë Allahun xheleshanuhu largohen nga çdo një ndalesë që Allahu ka ndaluar. E ata që besojnë Allahun xheleshanuhu përgatiten për një ditë që do ta lënë këtë dynja dhe do të dalin para Allahu xheleshanuhu. Dhe prandaj pejgamberi sallallahu alaihi wasallam i përgjigjet Ebu Dherrit, thot punë më e mirë, thot është el iman billah, që të besosh Allahun xheleshanuhu.
Dhe neve të ndëruar, Allahu na bëf prej atyre, atë ta besojmë. Urdhrat e atit i zbatojmë, dhe gjithmonë Allahun ta përkujtojmë, ta përmendim, dhe na bëf Allahu prej atyre që edhe kur të dalim prej kësaj dynjaje, të thomi fjalën la ilaha illallah, se vetëm atij i takon ibadeti, vetëm atij i takon adhurimi, dhe nuk ka tjetër përveç atij, ai është një. E dyta tha, vel jihadu fi sabilih, të bësh përpjekje, termi jihad, pak kemi tregu në këtu në këtë xhami, po është e përpjekja në punë të hajrit, në punë të mira, dhe luftë në emër të Allahu Gjeleshanu. Dhe me këtë termin jihad, duhet ju përkujtoj se pejgamberi sallallahu aleyhi ve sellem, pasi mbaroi lufta e Bedrit, tha, dulëm nga lufta e vogël në luftën e madhe. Pra lufta vetë luftë, betej, është çështje më e vogël se lufta e përditshme, betejë e përditshme që duhet njeriu të bën me vetveten e vet. Ajo është jihadun nefs. Të ndëruar, kjo nuk përfundon. Çdo një besimtar duhet ta dije se ti betejë me vetveten tënde duhet të kesh. Vjen koha për ta fal namazin e sabahit. Këtë çdo një njeri, çdo një besimtar, çdo një besimtare mund ta llogarisë me vetveten e vet se në çfarë betaje është. Pra, në kohën e namazit të sabahit, shejtani thot i lidhen tri nyje njeriut në kokën e tij që t'ia bëje gjumin sa më të ëmbël. Dhe i thot fji, se tash është momenti që ti do të ngjesh me gjumë. Pushothat edhe pak, po ma vonë dhe ta falisht sabahin. Nga qëtëra anë, thyrën e zani, e salatu, hajrum, minen naum, namazi është shumë te për ma e vlefshme se sa gjumi, dhe tani kjo është ajo me të cilën që ti duhet bësh një betejë, një luftë të ashpër për me vetë vetën e vetë. E pejgamberi sallallahu aleyhi ve sellem na tregon dhe thot, ai i cili që imanin, besimin e ka të fort në Allahun Gjeleshanuhu, i bie jargonit, largoni jargonin dhe drejt niset për të marrë abdes. Mirë po, në tri hapa vërtetohet kjo. Çfarë vërtetohet? Po sa largon jargonin e ti, shejtani, se thot pejgamberi, i lidhen tri nyje, e zgjidhen njonin nyje. Nisën shkon me rabdese, zgjidhen edhe tjetrin. Fillon për xhami, i zgjidhen të tre nyje, thot, unë s'kam punë më me këtë njeri. Pse? Ky njeri zbaton urdhnin e Allahut. Ky njeri, thot, vërteton fjalën e Allahut. Ky njeri, thot, i përgjigjes thirrjes që është ezani, es salatu khairum minen naum, se namazi është shumë më e vlefshme se sa gjumi. Nga punët e mira, nga punët e hajrit, pejgamberi sallallahu aleyhi ve sellem e përmendën el jihad fi sebili, të luftosh në rrugë të Allahut. Tani një luft e cila bëhet me vetveten, kjo luft tani del pak më atë larkë, duhet të bëhet me familjen tënde, me ata të cilët që i donë ti. A i donë shumë familjen? Ska kush që nuk e donë familjen. Nëse e donë familjen tënde, në gjohële të falin namazin e sabahit. Që ti kjesh me ty nesër në ahiret në gjennet. Mirë po, të ndëruar, nga kjo që e them, na jemi pak si cili shqyqojmë vetë vetën dhe harrojmë familjen. Atë që e donë shumë, ma shtrejtën do në tjalosh ati. Për atë gjek jetën tënde. E po atyre, bau prej atyre që të ndihmojsh fëmijën tënde, që të kishë bashkë me ty edhe në ahiret me ty inshallah në gjennet. Ose e kundërta, nëse fëmija është në rrugë të hajrit, po prindi nuk është, letë mundohat që edhe prindi ti të jetë prej atyre që të falje namazin. Kështu për pjekje të mdha banë shokët e pejgamberit sallallahu aleyhi ve sellem. Derisa Ebu Hurerja kishte problem me nanën e ti, ju lutë pejgamberit, ja Resulallah,
lutju Allahu që nëna ime ta pranon Islamin. Lutja pejgamberit u pranu. E buhurerja knesin më të madhe e kishte. Prandaj të ndëruar, na të gjithë duhet bëjmë një përpjekje maksimum që ata që i duam, njërë të ata seftën e parë, duhet të mbjellim atë që është ma e shtrejtja, që ta duen namazin, ta falin namazin, punojnë si pasurit të Allahut, zbatojnë urnat të Allahut, e kështu me radhë. Prandaj, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, kur e pyeti Muadhi, tha, cila është puna ma e vlefshme, ja Rasulallah, tha, entu mine billah, besojsh Allahu gjeleshanhu. E dyta i tha, vel gjihadu fi se bili, për pjekje të bësh në rrugë të Allahut. Normalisht këtu hin shumë ibadete, shumë punë tjera, po inshallah në një temë tjetër do t'i rekmi enkas kësaj çështje me të cilën ka nevojë për një shpjegim pak më detaj. Kultu ayyur riqabi afdal? Qala anfasuha inda ahliha wa aktharuha thamanan. E treta që pejgamberi sallallahu alaihi wasallam u pyet, tha cila është tha puna e tretë, sidomos për robrit. Për robrit, në atë kohë kishte shumë robri. Dhe robrish, njerëzit shiteshin edhe bleheshin. Pejgamberi alaihi salatu vesselam tha, vlera më e madhe është ta blesh një rob dhe ta lishosh në emër të Allahut, pa ai që më tepër vlen, ai që më tepër ka çmim. Do me thënë këtu t'japish maksimumin prej pasuris tënde, ta shpëtojsh një jetë të një njeriut që t'bati lirë edhe ajtë jetë si gjithë të tjerit. Kultu fa in lem efal, kale tu inu sanian, au tes naul li akhrak. Ja Rasulallah, po nuk kam mundësi uni t'blej një rob, t'alishoj një rob për izanë Allahut, se ashte shumë një kapital i madh që duhet, unë nuk e kam atë mundësi. Çka të bëj? Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam thot: "Tu'inu sani'an." Një njerëz që ka punë. Dhe ti në atë kohë je i lirë, nuk ke punë tjetër. Ta ndihmoj shat, ti ke sevap të mëdha të Allahu xhaleshanu. Në forma të ndryshme. E shef se don diçka ta baje, sunë baje vet. Dhe ti i ndihmon atij. Au tasna li akhrak, ose ka një njeri nuk e din punën ta kryje. Ati je mjeshtri i saj, shkon dhe i ndihmon. Këto gjitha janë nga sadakat e mëdha që pejgamberi sallallahu alaihi wasallam na tregon punët e vlefshme dhe punët e ajrit dhe punët e mira që njeriu fiton prej tyre mirësinë Allahu xhaleshanuhu në dynjë dhe në ahiret. Pra, këto mirësi janë një begati shumë e madhe. Këto mirësi njeriut i japin kënaqësi, lumturi në këtë jetë dhe inshallah kënaqësinë e vërtet do ta ketë në ahiret. Kultu ja Rasulallah, prapi thot, ja Rasulallah, ere ejte in dauftu an badi lamel, kale, te kufu shërreke anin nas, fe inneha satekatun minke ala nefsike. Muttafaqun alayh. Ky është një prej haditheve të forta të Hazreti Muhamedit sallallahu alaihi wasallam, autentik hadith, hadithi një që është hadith i shëndosh shumë. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam u pyet pastaj edhe i tha, ja Rasulullah, po nuk kam mundësi edhe punë bëj fizike më. S'kam mundësi ti ndihmoj. Tha, çka mund të bëj? Allahumma salli ala sayidina Muhammad. Hazreti Muhamedi sallallahu alaihi wasallam në këtë formë në ka eduku, në këtë formë në ka porosit, mirë një këto fjalë, mbani me vetën tuaj, mirë një këto porosit, Hazreti Muhammedi sallallahu alaihi wasallam, dhe zbatoni në jetën tuaj, për shkak se Hazreti Muhammedi sallallahu alaihi wasallam, kur ky ju paraqit cilat janë punët më të vlefshme, i tregoj imanin, i tregoj gjihadin, i tregoj tha ta ndihmojsh atë njeri që s'ka mundësi, i tregoj për një rob ta lishojnë në emër të Allahut, gjitha këto ja tregoj, tha ja Resulullah, po nëse s'ka mundësi, tha asnjënin nga këto ta bëj, tha çka mundet të bëj, tha uni. Hazreti Muhammedi sallallahu alaihi wasallam i thot kështu: te kufu sherreke anin nas. Tha këto s'ki e mundësi ta ndihmojsh, nuk kam. Ki e një mundësi tjetër, tha. Atëherë tha, kujt keq mos i bën.
të kufu shërreke anin nas, mos i bën kërkuit keq, fa inëha sadakatun min kja ala nefsike, se kur ti largohësh dhe ndërpritesh dhe nuk ja bën të keqen kërkuit, në fakt ti ki dhon një sadaka për vetën tënde. Një sadaka të pranushme të Allahu Gjeleshanu. Dhe prandaj të ndëruar, këtu shpesherë në aksionet e ndryshme, që kemi marë aksione për të ndihmu dikush që s'ka pas, dikush që ka pas problem me shëndet, dikush që ndërtim xhamie, dikush që ndërtim shtëpie, në të gjitha këto, dikush nuk ka pas mundësi të ndihmoje. Mirë po, nëse ti nuk je mundësi të ndihmosh, vetëm që mos të nxjerrish llafin nga e kundërta, mos të pengosh aksionin, ti ki ndihmu. A nuk je mundësi të ndihmosh, po, atëre largo mëse dëmto, mëse pengo, ta dish se e ki ndihmu. Kështu pejgamberi sallallahu alejhi vesellem me këtë hadith na mëson, thotë, ti të paktën thotë, atë që ke në dorën tënde, keq mos bën. Nëse keq nuk bën, ti atëherë do më thonë se ki dhën një sadaka prej sadakajeve të pranushme të Allahu Gjeleshanu, prej teje për vetën tënde. Pse? Nuk kam mundësi të ndihmoj? S'kam. Po kam mundësi mos pengoj. Kam mundësi keq mos i boj. Kam mundësi që mos ta dëmtoj atë proces të cilën që e kanë marrë në punë të hajrit, në punë të mirë, që ato ta vazhdojnë. Pastaj pejgamberi sallallahu alaihi wasallam me hadithin tjetër thot: "Yusbihu ala kulli sulama min ahadikum sadaka." Njeriu kur del në mëngjes, gjëja më e vlefshme që ai shiqon shëndetin e tij. Dhe për shëndetin që Allahu Gjeleshanu të ka dhënë ty, dhe thyeset që janë në trupin e njeriu, të 360 thyese që janë gjithkund këto që lëvizin, që e bëjnë njeriu të lëvizshëm edhe të kapje edhe të hecje edhe të lëvizje të punoje, për gjitha këto pejgamberi sallallahu alejhi wasallam thot personi thot duhet të jep sadaka. Po ja Resulallah, shumë janë gjitha këto, për gjitha këto nga një sadaka, pejgamberi alejhi salatu wasallam thot fa kullu tasbihatin sadaka. Çdo herë që ti thua subhanallah është sadaka. Dhe i dashmi Allahu sallallahu alaihi wasallam na ka mësuar gjërat më të vlefshme që të ndihmojnë ty, që fiton ti prej tyre, që na ti përdorim. Dhe prandaj pas namazit gjithmonë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka porositur që personi që fal namazin më njëherë pas namazit 33 herë të thotë subhanallah. 33 herë të thote Elhamdulillah, 33 herë të thote Allahu Akbar. E gjithë kjo pejgamberi sallallahu alejhi ve sellem në këtë hadith thot kullu tasbihatin sadaka. Po sa herë që ti thuaj subhanallah, edhe tu ec rrugës, edhe kur ulesh, edhe kur shkon në ruqu, gjithmonë kur thuaj subhanallah, subhan rabbiyal azim, subhan rabbiyal ala, subhanallah, ti për këtë fjalë një sadaka të pranushme të Allahu Gjeleshanu e kije. Vë kullu tahmidetin sadaka, dhe saher që thua Elhamdulillah, edhe kjo logaritet një lemosh, një sadaka e pranushme të Allahu Gjeleshanu. Vë kullu tahliletin sadaka, saher që thua La ilahe illallah, logaritet se kije se va pesa me dhon një sadaka. Dhe emrun bil maru, dhe kullu tekbiretin sadaka, dhe gjdo herë që thua Allahu Akbar, madhron Allahu Gjeleshanu, kje sadaka. Po gjithashtu, pejgamberi sallallahu aleyhi ve sellem thot, dhe emrun bil marufi sadakatun, të urdhërojsh për punë të hajrit, të urdhërojsh për punë të mirë, të urdhërojsh njerëzit, nëse kanë arru të mire që duhet të realizojnë, edhe kjo është një sadaka. Mirë po këtu hinë shumë gjarët të ndëruar. Sot është e dita e gjuma, dhe shta dikush pak u ka arru, tia përkujton dhe e merë përdore, hajde të shkojmë, au falim e derë, thot që ma përkujtove se është dita e gjuma. Ose e përkujton për vaktin e namazit, së të kam betur dhe shumë, më të kaloj e koha. Ose e përgatitën para kua ta marrë abdesin për të falë namazin. Gjitha këto logaritse, ti nëse e përkujton vllaun tënd musliman për ta falur namazin, sadaka t'ju të Allahu Gjeleshanu. Dhe nga kjo sadaka, emër bil maruf, që e kemi lënë shumë si pasdore, ju kisha lutë
për izat Zotit, si cili për veten tënde, bëni sa ma tepër që të fitoni mirësipi Allahu Gjeleshanu. Pra, në këtë drejtim, në një shtëpi që jetojnë familje e tërë, është mirë që baba ti përkujton fëmijët, burri ta përkujton gruan, gruaja, nana ti përkujton fëmijët, ta përkujton burrin, se erdhi koha namazit. Përgatiti për ta falë namazin, përgatiti për një punë cila është me të vërtetë punë hajrit, punë mirë. Gjitha këto, mos harroni, llogaritni se nga sevapet, nga lemoshet, lemoshet e pranume të Allahu Gjeleshanu jonë, nëse ti bën urdhën për punë të mirë. Dhe nehjun anil mun kjeri sadakatun, po kjo nuk ishte mjaftu. Gjithashtu, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, emër bil maruf, nehi anil munker. Këto janë dy shtylla shumë të forta në islam. Të urdhërosh për punë të hajrit dhe të ndalosh nga punët të këqija. E shef dikandin se është të ba një punë të keqe, ndalohe dhe thuj, kjo nuk të ka hije, kjo është e keqe, kjo është e dëmshme, kjo të shkatron ty, kjo të shkatron edhe familjen. Prandaj të ndëruar, nëse ndalen nga e keqja, ti e ki ndihmuat person. Prandaj pejgamberi sallallahu alaihi wasallam me një hadith na thot kështu: Unsur e hake dhaliman au madhlumen, ndihmoj vllaut tënd, qoftë prej atyre që ban dëm ose qoftë prej atyre që ju ka bë dëmi. Thot ja Resulallah, mira që është madhlum, ati që i bëhet dëm, do t'i ndihmojmë që ta nxjerrim prej krize, do t'i ndihmojmë, do t'i dalim zot atij. Po ai që është që bën dëm, si ta ndihmojmë atë? Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam na mëson, na edukon dhe na thot: Këtij tjetri që i bëhet e padrejtësi, do t'i ndihmosh. Po ai që bën padrejtësi, ta ndalish që mos bëje padrejtësi, e ke ndihmu. E ke ndihmu nëse ndalë dhe thuë: Ku shkon? Po shkoj filanit t'i ndihmoj se e kom të afërt. Po i ndihmon në të drejtë ose në të padrejtë? Po në të padrejtë. Mos e bën këtë, se kjo nuk ka hije. Po, kjo është ndihma të cilën pejgamberi sallallahu alaihi wasallam na mëson që ta ndalosh njeriu nga e keqja e ki ndihmu. Ta ndalosh njeriu nga veprat e këqija. Ti ki bën një sadakash, ki dhën një sadakash shumë të madhe të pranueshme të Allahu xhaleshanuhu. Dhe pejgamberi sallallahu alaihi wasallam gjitha këto sadakaje që i përmendi, sikur që ishte subhanallah, sikur që është fjala elhamdulillah, sikur që është fjala Allahu akbar, fjala la ilaha illallah, të urdhërosh dikandin për të mirë, të ndalosh nga e keqja. Gjithë këto, nëse don ta përfshish, dy rekate namaz, ti falish në kohën e duhas. Koha e duhas është prej momentit kur ngritet dielli 45 minuta kur falet namazi bajramit e deri para namazit e drekës ora 11. Në këtë interval kohor ti falish dy rekat në emër të Allahu Xheleshanu, kjo sikur me i përfshi gjitha këto të cilët që i përmendëm deri tani. Allahu na bëf prej atyre që ta marrim abdesin dhe pasi e marrim abdesin të falim dy rekat në emër të Allahu Xheleshanu, të falim dy rekat për veten ton na file namaz. Gjithmonë të ndëruar, shumë kush preokupohet të si ta bëj njetin, si ta fali atë namaz. Vetë në psihen tënde, në brendësin tënde, në shprejen tënde, kur merë abdes, ti qka thua, të fali dy rekat në emër të Allahu Gjeleshanu. Dhe kështu dhe të falish Allahu Ekber, dhe fillon dhe lexon Kuranin, shkon në rukju, shkon në sejtë, ashtu si të ka hije, qëndron në këmbë, ashtu si të ka hije, se namazi të ndëruar nuk është vetëm levizjet që i bëjmë. Shpesh herë dysa kritika që janë me vend. Thot filani nuk din të rije mirë në rëqu. Filani nuk ngrihet prej rëquit, që është shumë një regull, është farz, kur rrinë në rëqu dhe semi Allahu limen hamide, të ngrihesh drejt, të ngrihesh në kamp, qëndrojsh në kamp dhe të thuash Rabbena lekel hamd. Se ka dikush që ka bërë si shprehi pas rëquit, semi Allahu limen hamide, atë u shku të poshtë. Kjo nuk është rregull, mirë po kjo është ana e cila që vetëm që shifet, ajo që nuk shifet. Sa je i përkushtuar brenda në namaz? Sa je brenda namazit duke fal namazin dhe krejt preokupimi jetë është Allahu Xheleshanu, atij që ju ki lidhur. Allahu prej aty na bofti.
والذين هم في صلاتهم خاشعون ata te cilet qe me përkushtim e falin namazin dhe janë thellumun në mbrëmjen e namazit dhe mendojnë se çka janë duke thënë kur e falin namazin. Dhe nga ato që na i përmendëm në javën që kaloi pak, po vetëm duhet ju përkujtoj se na e lexojmë në namaz surën El Fatiha. Elhamdulillahi Rabbil Alamin. Rabbil Alamin. Dhe tani falënderimi i takon Zotit të gjithësisë. Mirë po, kur thuhet Rabbil Alamin, vetëm fjala Rabb, Zot, dikujt i duket kjo pak si e tmerrshme, au, Zot gjë e madhe. Mirë po, Allahu Gjeleshanu ndalon nga to zotrin të tjerë që janë zulumqarë, se është fuqi plot, Allahu është i drejt, Allahu është i krijues, Allahu është i mëshirues, Allahu i don robit e vetë, Allahu i don ata që kërkojnë mëshirë për Allahut. Me njëherë thot, Ar-Rahman, Ar-Rahim, Rabbil Alamin, Zoti i gjithësis, që krijoj gjithësin, që është bamirës dhe është mëshirues, që të don ty nëse ti kërkon prej ti. Allahu na bot prej atyre. Amin. Që të kërkojmë prej Allahu Gjeleshanu. Ar-Rahman, Ar-Rahim, me njëherë në këtë sure, Allahu Gjeleshanu, pas fjallës Rabbë, se është Zotë, krijues, sundues, po na bën me dije se një gjohë mos e harroni, se Allahu është Ar-Rahman dhe Rahim, është bamirës i madhë, mëshira ti nuk ka kufi, ata që kërkojnë mëshira ti e kanë, ata që i drejtojnë ati e gjenë rahmetin Allahu Gjeleshanu e të ndëruar. Knaqësi e veçantë është nga ajo që pejgamberi sallallahu alejhi vesellem thot dy rekat namaz, nga veprat e mëdha, se vapet e mëdha që kanë, nëse i falin e emër të Allahu Gjeleshanu, këto mirësi thot i fitoni. Atëre, le të shkojmë ndërmend një shprehje që e përdorim gjithmonë. Pasi thua në ruqu tri here Subhanë Rabbi El Adhim, Subhanë Rabbi El Adhim, Subhanë Rabbi El Adhim. Se i patmeta është Allahu dhe është i plot fuqishëm, ati vetëm i takon madhria, ai që krijoi tokë e qillna dhe krijoi edhe njeriu. Pasi i thomi këto fjalë, çka thomi? Semi Allahu liman hamide. Semi Allahu liman hamide. Dhe ngrihmi në këmbë, lartësohemi në këmbë. Po gjithë kjo duke u lartësuar në këmbë, duke thënë se Allahu e ndëgjon atë person që Allahu e lavdron. Pra, kjo do të thotë shumë. Allahu të ndëgjon, Allahu do të shpërblen. Ti që Allahu e lavdron dhe madhron, Allahu ty nuk të harron. Ti që Allahu e përkujton, Allahu në momentet më të vështira ty nuk të harron. Prandaj, ti që ngrihesh edhe falen namazin, ti që ngrihesh në namazin e sabajt dhe e qon në vend fjalën e salatu khairum minan naum, se vetë namazi është shumë më i vlefshëm se sa gjumi, dhe nuk e harron falen namazin në momentet më të vështira të jetës tënde, kur do të jesh, Allahu nuk të harron ty. Për shkak se pejgamberi sallallahu alejhi ve sellem na thot: "Ta'arraf ila Allahi fi rraha, ja'rifke fi shidde." Nëse ti Allahun nuk e harron kur je mirë, ai nuk të harron ty kur je keq. Nëse ti Allahu ti bën ibadet kur je mirë, tani kur je keq Allahu xhelleshanu ta pranon sikur me i bëj ibadet. Të arraf ila Allahi fi rraha, prandaj të ndëruar, kur je i shëndosh, kur je në gjendje të mirë, kur je në rahati, kur je në lumturi, atëherë mos e harro Allahun Gjeleshanu, e tani kur vjen në momentet kritike, Allahu së të harron ty. Dhe këtu të ndëruar, ju e dini se tani këtë vit, me këtë gjuma e përfundojmë. Kjo është viti si pas kalendarit islamik hijri, pra është muji i 12. Pas mbarimit të haqit dhe mbaron kjo vit kalendarik dhe fillojmë vitin e ri hijri që fillon ditën e mërkurt me 14. Është një muharrem, muji muharrem.
Po, ajo që kërkohet, në mësë tepërmi duhet të dim diçka se Hazreti Muhammedi sallallahu alejhi vesellem shpërnguljen që e bani prej Meqës në Medine. Dhe kjo është si shkase, shpërngulja pejgamberit sallallahu alejhi vesellem, prej ku fillon kalendari historik islam të shkruhet. Sipas vitit të hijretit të shpërnguljes së pejgamberit sallallahu alejhi vesellem. Mirë po, këtu vetëm pak duhet të përkujtoj se Hazreti Muhammedi sallallahu alejhi vesellem gjithmonë ishte shumë tepër i mbështetur në Allahun xhelleshanuhu. Dhe kur ata dulën prej shtëpisë bashkë me Ebu Bekrin i Sidikun, në gjumajet tjera, inshallah, pak do t'i rekemi mësimet që dalin nga shpërngulja e pejgamberit sallallahu alejhi vesellem. Gjatë rrugtimit, para se të marrë rrugën, si u prit në Medine, e shumë mësime që dalin, inshallah, këto në javët tjera. Po sot unë vetëm duhet t'u përkujtoj atë se nëse ti nuk e haron Allahun kur je mirë, Allahun nuk t'haron ty kur jeti në gjendje të vështirë. Hazreti Muhammedi sallallahu alejhi vesellem bashkë me Ebu Bekrin i Sidikun ishin në shpell. Dhe aty në shpell, njëra aty mbritën mushriket e Meqës duke i kërku që t'i kapin. Ebu Bekri trishton, thot ja Resulallah, nëse ai shikon kombet e veta do të na kishte pa ne. Po Ebu Bekri, cilën e kishte afër vetit? Hazreti Muhammedin sallallahu alejhi vesellem. Ndërsa Hazreti Muhammed a.s. ja thot fjalet më të mëdha, shfar me ndonë, thot, o Ebu Bekr, kur janë dy, kush është i treti me ta? Allahu Gjellëshanu, ma dhannu ke bi ithnejn, Allahu thalithuhuma, po shfar me ndonë ti dy persona, në emër të Allahut, elon vendlindjen, elon pasurin, dalën për ibadetin Allahut, nuk ishte shpërngulje për diçka të interes tjetër, ishte shpërngulje vetëm për t'i bëj ibadet Allahu Gjeleshanu, kur mbetën këto të dy në shpejl dhe ishin të strehumun që mos t'i gjeje armiku, ato mbritën deri të dera shpejlës. Mirë po, Ebu Bekri thot, ja Resulallah, po të shikon të thot, këmbet e veta do të në kështë pane, Hazreti Muhammedi sallallahu alaihi wasallam, ma dhan nuk e bi ithnejn. Bi ithnejn, po këto dy persona që janë në rrugë të Allahut të dy. Janë duke zbatu urdhin e Allahut. Shkojnë për hir të Allahut, për t'i bëj ibadet Allahut, thot çfarë mendimi ke o Ebu Bekr? Çfarë mund të mendosh ndryshe? Kur janë dy, i treti është Allahu me ata dy. Dhe prandaj Allahu na bëhet prej atyre që të jemi gjithmonë në rrugë të Allahut. Dhe ta dini të nderuar se ata të cilët që janë në rrugë të Allahut, Allahu i ndihmon me mirësitë e tij shumë të mëdha. Dhe kjo është sot dita, pra përsëri duhet ta përsëris. Për hir të asaj se çdo përsëritje inshallah lën diçka në mbrëmjen tonë që mos ta harrojmë një të vërtetë. Ja, jemi të bu këtu në emër të Allahut për ta falë namazin. E me tekste veçantë namazin e xhumas. Për mirësit e xhumas dhe të namazit e xhumas folëm. Po pas namazit të xhumas, të ndëruar, mos harroni, të mirat e Allahut i keni me vete, nëse namazin e falen me përkushtim, nëse namazin e falen ashtu siç duhet, dhe del prej xhamisë duke kërkuar prej Allahut. Duke kërku, duke lypur prej Allahu Gjeleshanu, min fadlin nga mirësit e ti. Mirësit e Allahu janë shumë të mëdha, dhe mos harroni, dikun shenoni, për çdo një ibadet tanë që e ki bon e mërta Allahut, ati e din, se sa e ki bon e mërta Allahut, që Allahu Gjeleshanu, këte do të ta kompenzon ty, me të mira. Do të fitojsh të mira, ka ty nuk qënë mendja. Po inshallah Allahu Gjeleshanu në bënë prej atyri që të kemi dritë para vetit, të shofim me sy të zemrës, ashtu si që lypët të shofim, se këto sy asë njëherë nuk qërohen, veç me sy të zemrës, jo me sy të balit, me këto sy të balit mund të shofish njërë aty. Po ata që shofin me sy të zemrës, ato larkë shofin, ato mendojnë shumë më tepër, ato thellohen në mendime, ato e dinë se mendojnë se ku ishe, si erdhe, si u rrite, si u ngrite, si arrite deri te kjo që je. Mendo për të nesërmen se ku do të përfundosh. Ajo që të pret, me çfarë do të shkosh atje, ajo është
të ndëruar që të gjithë duhet të përgatitemi që Allahu Xheleshanu thot wal tanzur nafsun ma qaddamat ligad. Çdo njeni let mendoje pak çfarë ki përgatitur për nesër. Shpesh herë bëjmë llogarit, kjo është e viti i ri, që duhet të bëjmë llogarit, si e lam këtë vit. Sa xhuma nuk i falem në këtë vit. Sa ishim të përpikt në faljen e namazit. Sa ishim njerëz që deshim të ndihmojmë të tjerëve, kujt i ndihmove. Llogarit bënë për këtë vit, po tani prapsu në kthesh, se kjo mbyll më. Ndërsa përgatitë dhe bënë, o musliman, plan programin që viti që vjen, unë insha Allah do të jemi përpikt ashtu si që kërkon Allahu, ashtu si që më donë Allahu, ashtu si që më duhet mu jeta ta jetoj në parimet islame dhe si pas Kur'anit dhe si pas sunetit e Muhammedit a.s. Allahu ja Rabbel Alemin, insha Allah në bëf që shumë vitet e mërim për t'i bëj ibadet Allahut. Ibadet Allahut Gjeleshanuhu nuk është e vetëm që kjo që e falim namazin. Kemi tregu sa herë dhe kemi thënë, ibadeti Allahut është ti të ulesh në emër të Allahut dhe të fillosh të lexosh. Të ulesh në emër të Allahut, të punosh për fëmijën e vet, të sigurosh. Të ulesh në emër të Allahut, qoftë edhe një pemë ta mbjellish në rrugë dhe kushdo që të haje nga ajo pemë pa dhe shpenzë të han, ty se vap të vjen. Dhe këtu du ta përfundoj sot nga punët e mëdha dhe punët e mira dhe punët e vlefshme që janë. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam thotë, e pash një njerëj knaqështë në gjennet. Ja Resulullah, pu pikam brinë ajmë në atë fordë knaqët në gjennet. Thot një dek që kështë pëngu në rrugë, e kështë pre, e kështë largu që mos t'i pëngoj e uthtarët kur t'kalojnë. Pra të shkak tha Allahu Gjeleshanu këtë njeri e knaqët në gjennet. Pra, i matatul edha, anit tariki, leke sadakatun, të pastrojsh rrugën, t'i hekish bërlogët nga rruga, dikush mu të thote, pa shikjo kju paska qmet, pastron rrugët. Jo, e kundër ta është e vërtet, ti jenë shërbim edhe të gjithë krijesave të Allahu Gjeleshanu, po edhe të njeriut. Pse? Pastrimi i rrugëve edhe kafshët kalën ratë. Po bërlëgu në rrugë, shumë vetë ki penguat. Edhe përëndaj të ndëruar, dikush levorët e diçka që janë nga ushkimet edhe i hudhe në rrugë. Nga jo mund ndodhe një incident shumë i randë. Do të frenoj e veturën, su në frenoj i ratë tjetrin, shkeli tjetrin, kush është të fajtohen? Je gjuna qarë që ti se din se çka ki bo me veprën tënde. Dhe përëndaj të ndëruar, që jemi shëmbëltyr, ashtu si që nadonë Allahu dhe pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, që jemi të kujdeshëm dhe të mbyllim këtë vit inshallah me punë të hajrit, me punë të bereqeshme, po të fillojmë në vitin tjetër, inshallah aq ma tepër me vullnet dhe mirësi, duke i bo ibadet vetëm ati. Vetëm ati, Allahun Gjeleshanu të përkujtojmë, atë të adhurojmë dhe prej ati të kërkojmë ndim, Allahu na ndihmoft në dynja dhe në ahiret, dhe këtu do të përfundojmë ve ahiru davana, en ilhamdulillahi rabbil alemin.